Një popull I cili është autokton, një popull I cili se dim sa jemi këto, prej 700 mijë deri 1 milion, s'pami kapacitetin e vërtet të mirëmi vesh formë demokratike, të kena një marrëveshje historike me Maqedon për ta ndryshuar dhe për ta ridefinuar Maqedoninë si shtet maqedonazëve dhe shtet shqiptar. Gjithë shtetet moderne, përfshin edhe shtetet rajon këto që I kemi më afër, Kosova, Bosnia, Kipro, shtetin e kanë të rregulluar mbi bazat parimit demokracisë konsensuale. Por nuk erdhi shprehje ky formulim dhe ky zbatim I demokracisë konsensuale në kushtetut nuk ka subjekt politik shqiptar. Nuk mundet edhe të pretendojnë thirrën se ne jena subjekt politik shqiptar dhe dojmë ta hekim 20%. Opozitës shqiptare sot, subjekteve politike shqiptare, I mungon koncepti dhe ne me fort do të mojmë përpjekje ky grupi miqve vash zoti nesër dhe me subjekt politik që ta rinisim edhe njëherë vërtet betejën politike që ti vitlisojmë njëherë qytetarë shqiptarë pasandaj ta bëjmë marveshen apo betejën me Maqedonët ti ulim në karrike ti themi nuk mund Maqedonia kështu. Nuk mund të ekzistojë Maqedonia, vetëm si pronë Maqedonëve. Në shërbim qytetarit maqedonë. Buxheti, shëndetësia, arsimi, infrastruktura, investimet kapitale, gjithçka shkon për qytetarin maqedonë.